Përshëndetje, shikuesta nderuar me emisionin tonë të sotëm të drejtë për drejtë Provita. Emisionin Provita sonte do ja kushtojmë gjendjes momentale në vend, po edhe në botë, sa i përket koronavirusit. Si që jeni të informuar deri më tani, gjatë ditës, sot ka ndryshuar gjendja edhe në vendin tonë. Tani më zyrtarisht të prekur nga koronavirusi kemi 4 persona, por 64 punonjës shëndetësor janë dërguar në izolim shtëpiak, pasi që drejtoresha e klinikës së smundjeve të Lëkurës është infektuar me koronavirusin, gjë që rezultoi edhe me mbydhjen e kësaj klinike. Ndërkohë zyrtarisht tashmë edhe në Shqipëri kemi të prekur me koronavirus, ndërkaq Italia është shëndruar në vendin e dytë në botë me numrin e të vdekurve dhe të prekurve me koronavirus. Ndërkohë në nivel botëror numri i përgjithshëm i të prekurve me COVID-19 arrin mbi 100.000, ndërkohë që me rreth 3.600 viktima. Më gjerësisht në këtë temë do flasim sonte bashkë me tëftuarit tanë. Me zëvendës Ministrin e Shëndecisë, Dr. Armen Arslanin, infektologun Dr. Enes Mehmetin nga Gostivari dhe normal me doktoreshën Sefjane Belqishte, mjekje e përgjithshme, nga se si çdo herë thonë kur kemi probleme shkojmë tek mjeku am, por kësaj radhe gjendja është më ndryshe, ne nuk duhet të drejtohemi te mjeku am nëse kemi simptomet e koronavirusit. Por le të përshëndesim, të dëshirojmë mirëseardhje sonde në Provita. Zëvendës Ministër, e di se prej mbledhje erdhët, unë ju falenderoj sinqerisht që jeni këtu për shikuesit e Provitës. Çfarë po ndodh? Je keni situatën nën kontroll apo jo me koronavirusin? Tani së pari të doja t'ju falenderoj për mundësinë që më dhatë që të jem pjesë e emisionit tuaj të Mirëfillt. Dhe dua të shpreh një mbështetje të sinqert për ju mediat, të cilët jeni partneri jon strategjik në këtë betejë, duke dhënë një informacion të duhur, një informacion të sakt dhe në një kohë të duhur për publikun. Dhe gjithsesi do të shpreh një mirënjohje për bashkëpunimin e shkëlqyeshëm të cilën e kemi me ju mediat, të cilët bëni përsëritjen dhe transferimin e informacioneve dhe mbështetja juaj në këtë moment është jashtëzakonisht e rëndësishme. Megjithëse kemi obligim, faleminderit. Kjo është veçanërisht e rëndësishme për arsye se neve vetëm në këtë mënyrë mund të kontribuojmë për të ruajtur në radhë të parë shëndetin ton, shëndetin e të afërmeve ton dhe gjithsesi të gjithë qytetarëve në këtë vend i cila është edhe garantuar edhe me kushtetut. Prandaj neve kemi një përgjegjësi dhe është prioriteti jonë më i lartë shëndeti. Tani, kjo është mëse e rëndësishme për arsye se ne vetëm në përmjet jush japim të gjithë informacionet për koronavirusin, por në të njëjtën kohë neve bëjmë edhe një apel, bëjmë thirrje të cilët duhet respektivisht të përkapen dhe të njëjtat të seriozisht të zbatohen dhe të njëjtat të jenë, do të rritheksoj se duhet të respektohen maksimalisht dhe gjithsesi edhe nga qytetarët e gjerë, por edhe nga personeli mjekësor. Këtu me këtë fundit do e vazhdojmë, nuk u respektuan rekomandimet nga vetë drejtoresha e një klinike që do të thotë për ne qytetarët e rëndomt nuk mund ta falim atë aq lehtë. Ka reagime të bollshme, ja u mbyll edhe klinika, a e dim se ajo klinika është domethënë një urrë dhe një korridor që lidh edhe klinikat e tjera, po besoj se gjatë kësaj ose gjatë këtij emisioni do trajtojmë edhe më gjerësisht se çfarë krejt do bëhet. Kjo ishte edhe qëllimi im pse e thash që respekti duhet të jetë edhe si nga popullata e gjerë, por edhe nga vetë personeli mjekësor, për arsye se rastin e fundit ne kemi të diagnostikuar një mjeke, një kolege, dhe pikërisht një drejtoresh të klinikës dermatovenerologjisë në qendrën universitare në
në Shkup, e cila pasi u kthye nga udhimi i saj, vazhdoi me punën e saj 5 ditë radhazi në klinikë. Edhe pse ka qenë, domethënë, ka vizituar vendin e prekur, edhe vendin e Kuq, zonën e Kuq, mendoj. Ka ardhur nga vendi më rrezik. Do vazhdojmë me juve gjithsesi, dëgjojmë tani edhe dy të ftuarit tan, të tjerët domethënë mund të nga këndvështrimi i tyre, fillim i shkurt për këtë fillim të emisionit, që pastaj të ndjekim bashkërisht edhe dy kronika të shkurtura nga koleget e mia për të parë se si ka rjedh dita sot me koronavirusin. Doktoresh, faleminderit një herë, po, që bat këtu të jemi prezent sonde, që se ne jemi, si mje kam dera e parë ku hynë pacienti. Po, për koronavirusin, a thamë se nuk duhet të drejtojmi të kju, po të trasim qendrat e institutit. Jo, ne jemi të përkushtum 24 orë për pacientët, edhe ata pa tjetër në rezikuarit. Po, në paraqitën në telefonata dhe ne atër japim këshillat se çka duhet me bërë. Përsëri jemi në 24 orë të obligonshëm të ndëgjojmë ata pacient për simptome që të na lajmërojnë. Besoj se edhe ju nga këndvështimi juaj do na sharoni dhe do na këshilloni se si të veprojmë në këto momente ose në këtë kohë kur më veç nuk dim se si të veprojmë, nga se patë edhe vetë, sot ndryshoj situata dhe të knej, nuk duham të bëjmë panik, po për randa jeni ju këtu sonte për të na treguar dhe të na këshiluar duhet, apo jo, të jemi të rezervuar, të i dërgojmë fëmijet në shkollë, e kështu me radhë. Infektolog nga Spitali Përgjithshëm i Kostivarit, atje nuk kemi raste, fatmirësisht, por, doktor, çfarë po ndodh me këtë virus? Për një herë disi shpërtheu, ja tani kemi edhe rastet e para tek ne, kemi 64 persona në karantinë, momentalisht nëse nuk gaboj, po besoj se zëvendës ministri do na informon sa persona tjeri kemi momentalisht duke i kontroluar dhe duke i pritur rezultatet. Shkurtimisht për fillim. Më shkënaqësi e veçantë të marr pjesë në këtë emision. Unë jam infektologu më i shqiptar në Macedoni, që i specializuar në vitin 2010. Në më thënë, ka një periud, një dekad që mere me profesionin infekcionistit, jam marrë edhe me fillim me influentën H1N1, kër u shfaqë për herë të parë, tani kemi rastin e shfaqës koronavirusit ose COVID-19. Dua të theksoj që në spitalin ku punoj unë ka sot edhe dy pacientë izoluar në repartin e infektologjisë, kurse personelin që punon në repartin e infektologjisë, komplet punon si pas rekomandimeve të Ministrisë Shëndetësisë dhe Institutit Shëndetit Publik, të cilët na japin rekomandimin se si duhet të sillemi me pacientët të cilët janë të infektuar, dhe më thanë të marim të gjitha masat para prake për të parandaluar për fshitjen e më të thjeshtme të virusit. Dy personat izoluara, do thotë se janë pacient potencial me koronavirus, apo... Ata janë dy pacientë. Edhe nuk e di sa e keni informuar ministrin dhe në ata 8 persona a futen edhe këta dy. Ato janë dy persona që kanë udhëtuar në të njëjtin autobus që kanë ardhur me ato dy pacientë që nga Dibra që. Ata po, kemi raste të njëjta. Domethënë edhe këto janë dy pacientë që vinë nga vendi im, të cilët janë sot të izoluar në repartin e infektologjisë. Dua të cekit që Spitali Gostivarit tani kanë ngritur shkallën e gatishmëris, pasi që bisedohet për një smundje që edhe në aspektin shkencor është shumë diskutabile kontagioziteti i këtij lloji virusi. Edhe pse nga këndvështrimi shkencor është shihet gati në aspektin molekular, është identik si virusi i HIV-it. I njëtë. Mirë po kontagiozitetit të një fillon të nështohet edhe të në bërën të vendosë të gjitha të që kemi një dilemë shumë të madhe. Pësaj për këtë të loj virusi, një urit janë shumë të vogë dhe në aspektin shkencorë. Tani me shfaqen e të loj virusi, sidomos në Kinë, edhe masande në basë muajt shkurt që filloj në Itali, do me thënë atë zonat të traktuarat të kuqe që organizatat botërë i shëndetësis i quajtë të rezikshme, atëherë vëndi jo nuk është vend epidemik. E kam thënë edhe një televizion tjetër, ne jemi vend që të presim mërgjimtarët të na vinë, të cilët të vinë nga zonat të cilët të janë të prekura dhe që ne dyshëm që mund të jenë të... Jo, rastisht, duke ditur këte se edhe mërgjimtarët do na vinë nga se do kenë pushim fëmije, do me zi presin të vinë në vetëlindje, besoj se masat do na i këshiloni, do na i
publikoni sonte në Provita dhe gjithë ata që na ndjekin. Ja, për shembull. Po. A... Për shembull do të jap spitalin Kostivarit, në qoftë se shtohen rastet dhe vinë duke na ushtuar, domethënë numri i të që ne dyshojmë se janë të infektuar me COVID-19, atë spitali reparti infektiv, që është i veçantë në spitali, komplet izolohet, kurse pacientët e rritur dhe të trajtohen në repartin e internës, kurse fëmijët në repartin e pediatrisë. Domethënë keni planifikuar si do të reagoni. Tani ju lutem shkurtimisht, kemi dy kronika të shkurtura nga gazetaret tona. Të shohim se çfarë ndodhi gjatë ditës, që pastaj të vazhdojmë neve me këshillat, rekomandimet dhe masat parandaluese, gjithçka që mendojmë se duhet t'i pyesim zëvendës ministrin para se gjithash, pastaj edhe infektologun dhe mjekun. Regji? Mbyllet klinika e sëmundjeve të lëkurës në Shkup, 64 punonjës shëndetësor janë dërguar në izolim shtëpiak 2 javor, njoftoi ministri i shëndetësisë Venko Filipçe. Kjo vjen si rezultat që drejtoresha e kësaj klinike është infektuar me koronavirusin e ri, duke quar në 4 numrin e të prekurve me COVID-19. Panike dhe të pacientët, një pjesë e tyre janë lëshuar në mjekim shtëpiak, derisa disa janë transferuar në spitalin 8 shtatori. Në izolim shtëpiak janë edhe 2 antarë të familjes së drejtoreshës. Klinika e sëmundjeve të lëkurës do të jetë mbyllur. Janë dërguar në izolim 2 javor shtëpiak 64 të punësuar, 11 pacientë të cilët kanë qenë të hospitalizuar, por duke pasur parasysh se janë pacientë që sipas një urive të tanishme mund të vazhdojnë mjekimin në kushte shtëpiake dhe 13 pacientë që janë mjekuar për javën e kaluar në klinik. Ministri i Shëndetësisë Filipçe tha se janë kontaktuar të gjithë personat me të cilat ka pasur kontakt drejtoresha e klinikës gjatë javës së kaluar. Kjo ishte gjendja ose risit më të reja në vendin tonë. Shkojmë tani edhe me risit ose të shohim se çfarë ka ndodhur në vendin tonë në fqinësi, do me thonë në Shqipëri, ku edhe zyrtarisht kemi dy rastet e para, por të shohim se çfarë risit në si edhe kolegja ju. Koronavirusi mborrin zyrtarisht edhe në Shqipëri. Ministria e Shëndetësisë ka konfirmuar dy rastet e para, A te Bir, me origjinë nga Puka dhe banues në Tiranë. Djali 28 vjeçar është konsideruar si pacient i zero. Ai mësohet se ka marrë virusin në Firenze të Italisë dhe pas kthimit në Shqipëri, nëpërmjet pikës kufitare të Muriçanit, ai ka infektuar edhe të atin. Ministria e Shëndetësisë shpjegoi në një konferencë jashtëzakonshme masat e ndërmarra për mos përhapjen e koronavirusit. E kemi të qartë rrugën që ka ndjekur dhe kemi të qartë fare mirë kontaktet që ai ka pasur. Pra kontakti më i ngushtë i tij është infektuar. Kemi nxjerr sot një urdhër të ri i cili ka të bëjë me kufizimin e dhe ndalimin e ndërhyrjeve operatore kirurgjikale të planifikuara, duke përjashtuar këtu të gjitha ato ndërhyrje operatore të cilat kanë lidhje me patologjitë malinje. Ndërkohë në një mbledhje urgjente të qeverisë, kryeministri Edi Rama bëri të ditur vendimin për të mbyllur shkollat për 2 javë, si dhe për të pezulluar fluturimet me veriun e Italisë deri në datën 3 prill. Gjithnjë në ndjekje të protokollit të përcaktuar nga zgjedhja patronale e shëndetësisë për të vënë lëvizje janë pezullimi i fluturimeve direkte apo udhëtime detare në veriun e Italisë dhe praktikisht me të gjitha zonat e kuqe të izoluara plotësisht deri në datë 3 prill. Mbyllja e institucioneve arsimore për një periudhë 2 javore për të parandaluar përhapjen dhe pastaj vlerësimi në proces. Ministria e Shëndetësisë u ka marrë mostrat e analizave dhe disa të afërmëve të prekurve me koronavirus, pasi dyshohet se edhe ata janë prekur. Falemderojmë koleget, zëvendës ministër. Qeveria Rama ka mbajtur mbledhjet e jashtëzakonshme me, domethënë, në qeveri vetëm për dy raste dhe pak raste potenciale. Përderisa tani kemi domethënë 4 qytetarë, 64 punonjës në izolim, a kemi apo nuk do kemi mbledhje të jashtëzakonshme të qeverisë që të dim se çfarë masa pastaj më të tjetë do mirni. E dim se vetëm e keni mbyllur klinikën si shenjë preventive, klinikën e sëmundjeve të lëkurës. Në pas të takimi që kishim sot me Komisionin për sëmundje infektive,
dhe në bazë të asaj që nesër parashikje të mbahet edhe komisioni me mbledhja me qendrën emergjente të krizave në përputhshmërim të gjitha institucionet do të miren edhe hapat e duhura në momentin e duhur. Për tani, besoj se s'ka nevoj për panik, duhet mbajtur qetësia, për arsye se të gjithë masat e duhura para prake janë të marra, do të theksoj në retrospektiv që ne kemi qënë të pregatitur edhe më heret kur kjo u paraqit për herë të parë në Kinë. Ndërsa tani, në bazë të trupit koordinativ që ne kemi formu, kemi rritur nivelin e mbrojtjes dhe ulljen e rrezikshmërisë. Ajo që ndodhi mbrëm, që u diagnostiku drejtoresha pozitive me COVID, me koronavirus, dhe që në mëngjesin e sotëm u vëndu në izolim, si pasoj e saj, u morën masat që 64 punonjës të klinikës u vënduan në izolim, gjithashtu nga epidemiologët tanë u shqyrtuan edhe të gjithë anketimet për kontaktet e saja, por do të theksoj se në izolim u vënduan edhe 24 pacient të klinikës, dhe atë 11 pacient të cilët ishin të hospitalizuar dhe 13 të tjerë të cilët ishin pacient ambulantor. Tani, për këto pacient, në bazë të informacioneve që ne i kemi dhe që unë i disponoj, se ato mund të vetë izolohen në shtëpi dhe mund të vazhdojnë me shërimin e sëmundjes të tyre. Por, në rast nevoje, ne kemi në dispozicion mjekët dhe profesionalistë të tjerë në institucionet tjera të shëndetit publik. Çka ndodh me klinikën? Do të bëhet dezinfektim, por do të bëhet i të gjithë blokut internistik në qendrën universitare në Shkup. Gjatë orarit të punës? Çfarë do bëhet me pacientët në klinikat për rreth ose? Gjatë orarit të punës, pacientët në klinikat e tjera do të vazhdojnë punën e tyre në suaza të normalitetit. Për momentin këto janë masat të cilat janë ndërmarë në bazë të rrezikshmërisë të cila na është paraqitur. Nga ana tjetër, dua të theksoj se është dhënë vendime për 103 persona të tjerë në bazë të një konference e cila është mbajtur në fundjavë. Ku ligjëruese ka qenë mu, doktoresha, drejtoresha dhe ka... Pikërisht drejtoresha. Ka rezikuar edhe ata të pranishëm. Të gjithë këto të pranishëm janë të kontaktuar, janë dhënë vendime për izolim të tyre dhe tani me kontaktet e dyta për momentin, për arsye se edhe niveli i rrezikshmërisë ullet në shpërndarjen e virusit, për momentin vetëm këto janë në izolim. Tani, sa i përket gjendjes pacientes në fjalë, është stabile, gjithashtu është stabile dhe gjendja e dy pacienteve para prakisht të cilët ishin diagnostiku me koronavirus, por gjithashtu është stabile dhe gjendja e pacientes së parë e cila u diagnostiku me virusin në fjalë. Nesër, besoj 10 mars, skadon edhe afati i pasagjerëve të cilët ishin në izolim dhe të cilët ishin në kontakt me rastin e parë. Prandaj, nesër, në bazë të anketimit epidemiologjik, do të shihet se të cilët kanë nevojë që të bëhen ekzaminime të mëtutjeshme dhe në bazë të asajt, ato do të lëshohen në shtëpi. Kemi izolim, vetë izolim edhe karantin. Janë tri gjërat të ndryshme. Edhe pastaj vazhdojnë me juve, do me thënë, ju si mjekë e përgjithshme, mjekë familjare dhe infektolog, në aspekt të asaj se po merë, apo jo Ministria Shëndetësisë masat e duhura për parandalimin për hapjes? Për momentin i kemi tre objektet, dhe njëra është gjithashtu e pregatitur në Veles, në Shtip dhe në Gostivar, dhe një në Demirkapi. Në bazë të algoritmit dhe protokolleve të cilët ne i paraprim nga organizata botërore e shëndetësisë,
dhe me këtë rast dua të theksoj se paraprakisht para disa ditëve dhe drejtori i organizatës botërore të shëndetësisë Hans Kluk ka qenë i pranishëm në vendin tonë dhe në bazë të përpikshmërisë që neve kemi plotësu, jemi në vijim dhe në plotësim dhe në respektim të asaj që të algoritmit dhe të protokollit të tyre. Sa i përket tyre objekteve, për momentin janë marrë masat dhe pse pikërisht objekte, për arsye se objektet në fjalë janë të ndara fizikisht nga pjesa tjetër spitalore dhe ne kemi mundësi që të tillat tim bikqyrim më lehtë. Dhe të keni qasje më lehtë, më merr mendje ekspertët epidemiologët, infektologët të kenë qasje. Pikërisht kjo është arsyeja pse për momentin janë këto objekte dhe këto kapacitete që ne disponojmë. Lindin shumë pyetje, do të thonë, tham izolim, karantin, vetë izolim, e sidomos për vetë izolimin çështjen e vetes, se nëse vetë izolohemi për të mbrojtur të tjerët, që është çështje normale dhe humane, kush do mban llogari për këta persona? Por do të ndalemi një çik, dëgjojmë dy kolegë të tjerë, do të thonë të juaj, doktoreshën, pasi infektologun, po merë apo jo masa adekuate qeveria në aspekt të parandalimit të përhapjes, duke shikuar nga këtë vështrimi i juve, si pas gjendjes momentale. Mirë po, në ordinanca tona, bashkë kjo gjendje u paracit në kohën kur është edhe sezona e vetë gripit, sezonal, që i paracitet me simptomet me një kolitje, me një kokdhimje, teshitje, me një temperaturë që janë të ngjashme parafërsisht me simptomet e të koronavirusit. Mirë po, ne për të izolu se a është virus sezonal, apo është dhe një simptom i ngjashëm të viruseve, ne bëjmë analizat vetë në ordinancat tona, kur marim brise pacientëve, dhe për 24 orë ne i marim ata materiale dhe na vinë përgjigja më njerë pacientëve se në çfarë gjendje ka qenë apo është për momentin. Mirë po, pak panika ta një populatën e kapi se koronavirusi është edhe vdekje prus, nuk mund të themi se është vdekje prus, se nuk është aq i rand sa është virusi. Nuk di, doktoresh, 3600 viktime. Jo, ama janë ata persona, duhet të shofim historinë aty në pacientve. Ata pacient kanë edhe smundje tjera që i bashkangjitën, mund t'jenë me diabet, mund t'jenë me smundje kronike, kardiovaskulare, me smundje kronike të veshkëve, mundet të jenë me asmën, mund të jenë me smundje kronike të mushkërive, apo dhe një smundje tjetë, apo me karcinomet, ata i prek nëse ka në të rreth persona që e përcidhin këtë virusin, koronavirusin, ata mund të kapin, mund të jenë në vdekje prus. Mirë po, ke njeri ju i shëndosh, nuk mund të jetë vdekje prus. Edhe që ka imunitet të fort, po, në mërmendja. Po. Nuk mund të jetë se simptomet zgjasin 3 ditë me temperaturë të lartë, kanë ata persona 3 ditë, ditën e 3 fillon ma simptomet të ulen, dhe duhet një higiene posashme për ata pacienta, duhet një ushqim i adekuat për ata pacienta, që i kemi në vetë vendin ku jeton për t'i marraj pacient, dhe kurse në këtë viruset sezonale, paraqitet të temperatura brenda 24 orëve për një herë, a kurse të virusi, koronavirusi, po, është, jo, paraqitet më vonë, mirë po zgjatën disa ditë zgjatën. Mi po kemi pas raste në ordinancat të fëmijit, për që mund temperaturët kanë zgjatë deri në 5 ditë, nuk do të thotë se ka pas korona. Të fëmijit nuk i prekën se imuniteti është ndryshe të ata fëmijit dhe kanë aftësi, se ma të për ne si print mbajmë higienën të ata fëmijit, i lajmë, i pastrim, nëse kanë temperaturën, marim masa për temperaturën, japim antipiretik të ata fëmijit, ose edhe ushqimi ma të për me langje, japim apo infuzione fiziologike, apo marim masa tjera nëse nuk mund të gëltite ai pacient, intravenos japim terapin të ata fëmi. Mirë po, ma te për gripi sezonal, që është paraqit në këtë momente, ka qenë të personat që kanë të smundjet kronike, si dhe të persona që kanë imunitetin më të dobët nëse i kanë pas ushqimin jo adekuat ato ditë, edhe imuniteti bie nëse ushqimin ose gjumi nuk bëhet sa duhet, ose kanë strese në punë, apo diçka u bie imuniteti dhe i kapën ai virusi. Mi po kemi pas edhe në raste kur simptomet janë të ngjashme si gripi, alergjia, për shkak se si vjet nuk pati borë,
u paraqitën edhe këta te pemët, sythat, lërzun, dhe te disa persona u paraqitën alergjit, që asnjë s'ka qenë deri tani, po atëherët, edhe ke ata pacient ne veprim me antihistaminik japim, që që të simptomet të zbuten. Jo rastësisht, domethënë në këtë kombinim e juftova dhe juve si mjekë familjare, duke u bazuar në faktin se domethënë janë aq simptoma të ngjashme, kemi aq probleme shëndetësore në këtë sezonale, që ndoshta këtë fjalë do duhesh të ta thoja diku pas muajit mars, ose në mesin e marsit, po disi më herët na erdhi. Më herët se koha e mirë, mandej temperaturat e ulta të mëngjesit. Mande temperaturat e larta gjatë ditës. Po, veshen me tesha më tepër. Prandaj duhet teshat brenda ditës me hek shtresa. Që të adaptohemi në temperaturën, se nëse nuk veprojmë ashtu më njëherë mund të kapë virusi apo dhe një alergji apo simptomat. Ose thjesht mund të ftohemi edhe do të mendojmë se kemi të bëjmë me koronavirusin dhe do të vrapojmë gjithë tek infektologët ose tek epidemiologët. Vazhdojmë me juve nga këtë ushtrimi juaj në këtë drejtim. Sa i përket organizimit që po bën Ministria e Shëndetësisë, personalisht jam i kënaqur. Unë mendoj që kështu siç vepron Ministria e Shëndetësisë me rekomandimet e Organizatës Botërore të Shëndetësisë, piketimi i vendeve të caktuara që ka bërë, domethënë qendrat adekuate të cilat i përmenda edhe më herët, ka bërë po na jep shpresë se do të jena në gjendje që të ballafaqohemi dhe të kalojmë edhe këtë sfidë. Siç kemi kaluar sfidat me sëmundjet e më hershme që kemi pasur. Megjithatë unë dua të ndërlidhem pak edhe me mjekën amë sa i përket për kësaj periudhe. Nëse e vërtet se COVID-19 edhe virusi sezonal i gripit gati janë identik. Shumë rëndë të diagnostikojmë se nuk i bëjmë. Dhe gati identik me temperaturë lartë, me dhimbje trupi, me kolliqe të thatë, mirëpo pas një kohë vërehet edhe një kolliqe me sputum që i themi ne. Prandaj shumë me vlerë në aspekt mikrobiologjik është marrja e mostave prej fytit, sputumit edhe hapësirave të hundës dhe gojës. Këto kanë vlerë mikrobiologike, kurse vlerë që e vendos të mama, ashtu si shduhet, saktët e qartën është PCR-i që bëhet në qendra të caktuara epidemiologike, që kemi edhe ne këtu në Gostivar, ku punoj unë. Sa i përket këti virusi, shumë përsëri e them si infekcionist, për këtë virus shumë pak njihet literatura shkencore ka, njohuri. Pasi që bisedohet për një zonë nëzë, realisht më shumë t'i kap botën shtazore, se sa humane. Në njëra e transmitimit nga bota shtazore nëzë në njëri, mirë po nga njëri u të njëri u, kjo e bëri që këtë virus të shëndzim pak njëtë të frikshëm, ne e quen. Unë nuk duha të kryoj panikë. Asë pak, dhe të ndërlidhe me një infekcionist nga Firenca, e cili shumë bukur dhe shumë qartë nga rekomandonë dhe nga e përshilë. Mos kryoni asë pak panikë. Ki është një grip, si gjithë gripa tjerë, po pak më i rëndë se tjerë. Prandaj, në qopë se vinë pacient moshës më të vjetër, që kanë smundjet kronike permanente, unë dhe të lidi me hop sindromë, të cilët pacient janë në numër gojët të mapë, që kanë ekzervacion të vazhduashem të tyre smundjeve. Këto pacient dhe të jena një qikë më të rezervuar dhe më të kujdeshëm. Mirë, verë më të madhe të përmua si infekcionist, janë masa që përmerë Ministria e Shëndetësisë, që ne që punëm si infekcionist, jemi të gjithë me mjetë si duhet, i keni ato mjete për të mbrojtur, i keni reagensat e nevojshme, i keni kushtet për të punuar dhe para se që tash për të vetë mbrojtur dhe pas tarë për që trajtuar pacientët, si qëndroni? Në spitali, në repartin, unë ku punoj, janë të gjitha, i kemi unë si infekcionist, i kam veshën time të mamë që gjithua si një infekcionist që do të punoj në kushtet të rezikshmëris nga infekcionit virali, po... Unë pësaj përket regionit të Gostivari, dhe të fekësha të tëmë dhe diqka. Gostivari
nuk është marë shumë nuk me koronavirus. Festivali në vitin 2015-2016 ka qenë qendër e hantan virusit, etheve hemoragjik. Dhe gjithë duhet të dim që në atë ko u infektuan një numër kërgogja i matë i pacientve. Në aspekt laboratorik, Po, që vini është se, dhe me thënë juve, mos përcaktumi vetëm komunën e Gostivarit, nga se jeni infektolog dhe duhet të adim, dhe me thënë qëtër erdo ju marim dhe më besoni, si infektolog dhe do flasim për trajtimet pacientës e si trajtoni në spitalin. Ta shvizujem rastin të me thënë të marim këshida ju vetëm për banorën e Gostivarit, po përgjësi si infektolog, rego? Në këndësit këshu, si që e ka organizuar një stia shëndësis, me pikat e caktuara referente. Për shumë sa e kemi këtë zë vendës ministri, nesër do ketë apo jo, këtë do keni takim dhe do i përcjeni vërejtje. Në personalisht nuk kam asë një vërejtje. Ose këshidhë, rekomandim? Asë një diqëkë. Mirë, po me gjitha të dhe të kësha dashur që ministrija e shëndetësis të bëj trajnimin adekuat të personerit të mesëm, në me thënë të bëj trajnimin e tyre, përsa i përket të mbrojqës dhe mënyrën se si do të cilën me pacientët e që ne e quenë të infektuar, që ambartës të shëndosh të COVID-19. Nga këndvështrimi mjekut familjar, ndo një këshil se nesër tha se do keni të kema, po jo, dhe besoj që do i përcjeni këto rekomandimet. Do të kisha kërkua që neve mjek me ham të kemi si seminare si përpara që nga ka organizu Ministria e Shëndetësis, ta këto tre vitet e fundit nuk kemi ashtu seminare për edukimin dhe të marim masa për kësi raste që paracitën befa. Për pasit kalon kjo hutia, po kjo të lovime koronavirusin. Dhe të matë të kemi se shumë në kanë ndimu për para këta edukimet që kanë qenë. Zemens Ministrë, urdra. Të një në aspekt asa që falen para falësit e mi para prakisht, para disa ditësh kemi qënë edhe në vendkalimin kufitar Tavanos, kemi qënë me Kryeministrin, ministrin, dhe kemi pa nga afer se si shkon rjedhoja, a janë mjetën mbrojtëse në nivel, dhe a është edukimi i duhur. Por gjithësësi, edhe një mas tjetër të edukimit, që neve kemi shkolla arsimore, klasa arsimore dhe thoja, në vendkalimet kufitare dhe masat të cilët u morën. Nuk uvaruan ata në zënës, apo? Jo, në zënës, po për klasën e mesme, që si që theksoj edhe infektologu për klasën e mesme dhe për edukimin e tyre tash neve kemi profesionist të caktuar të cilet po edukojnë këto njërës në për vendkalimet kufiptare dhe aty ku ka nevoj. Aty jeni përqëndruar, apo jo? Jemi përqëndru, neve pikrishtu përqëndrum në 5 vendkalime kufiptare. Në Tabanoc, Blac, Bogorodic, Deve Bajir, edhe Qaftan. Sina dollën, dhe më thana, sina erdën këto raste, këto ishin, si u lëshuan? Këto raste nuk u lëshuan. Në qofë se këthejemi në retrospektiv, këte pacientja e parë, e cila u mjeku në Itali, dhe pas asaj, mirë po në Itali, nuk është bërë testimi adekuat për koronavirusin, nuk është bërë fare, sa kam informacion. Kur kaloj kufirin, atërës edhe u diagnostiku se bëhet fjallë për koronavirusin. Dërsa, sa i përket rastit qiftit nga Tibra... Aty ka lëshim mjeku am, apo jam gabim? Tani, mjeku am, në bastë të simptomave të cilët ato i paraqiten, janë simptomat të përgjithshme, dhe për këtë arsye edhe nuk u morën masat e më të tjeshme për të diagnostiku koronavirus. Mirë po, pas disa ditësh, ato paraqiten në Institutin e Shëndetit Publik, dhe aty bëhet anketimi nga epidemiologët adekuat, dhe në diagnostikim e sipër, del si rezultat koronavirus. Mjeku am, gjithashtu, do të theksoj se në 8 persona mjekësor janë në izolim, ato janë kontaktet me të cilët kanë qënë qifti i Dibrës, gjithësësi edhe 9 familjarë të tyre janë në izolim,
Por, në bazë të informacioneve të fundita që unë kam, disa prej tyre për momentin po verifikohet dhe në çdo moment presim edhe një rezultat për arsye se kontakti, një prej kontakteve të tyre ka shfaqur simptoma, por nuk kemi një diagnoz përfundimtare. Dhe në çdo moment nga ato 8 persona të cilët po verifikohen, do presim në çdo moment që kemi edhe një rezultat. Zdeshëm po duhet kthehemi te rasti i sotëm. Sa lehtë keni me këta 8 persona dhe këta 2 persona? Po, edhe të bëni kontakte ti. Po çka do bëni domethënë me këta 6-4 punonjës të cilët eventualisht nëse janë të prekur, këta kanë kontrolluar pacient tjerë, po edhe kanë qarkulluar nëpër klinika tjera, tani nuk me të vërtetë nuk po dua domethënë të shkaktoj ndonjë panik, po janë pyetje të cilat po pyesin qytetarët domethënë. Nuk ka arsye për panik, për arsye se 64 punojnë si qëndetësor, janë kontakti i parë me drejtoreshën në fjallë. Na e sharani këto se kemi kontakt të parë, të dytë dhe është rezik më të... Në kontaktin e dytë, reziku zvoglohet shumë, dhe për momentin masat në bas të rekomandimeve të organizatës botërore të shëndetësisë, është kontakti i parë, do të qëndrojnë në izolim, dërsa kontakti i dytë, e kështu me radhë, nuk miren masa për momentin, për arsye se rreziku që ata të infektohen është shumë i vogël. Mundet edhe infektologun këtë drejtim, ta zëmë për ata 100 tjerë persona që kanë qenë në seminar? Gjithashtu. Si qëndron kjo, duhet të presim apo? Në aspekt shëndetësor, ata duhet të... Edhe ata duhet izolohen, vetë izolohen, apo si? Jo, ata duhet, pasi që janë në aspekt shkrimtar është... Pra nda ju jeni këtë jeni infektolog, na duhet, dhe me thonë? Dhe me thonë që ato, ajo mund t'i këtë infektua, pra ndaj edhe këtu kontagiositeti, bije, pra ndaj për mua duhet edhe ato. Por, gjithësi, edhe për ato 103, janë marrë masa epidemiologike dhe duhet merën analizat. Ato janë vëndu në izolim, gjithësi. Pa marrë pasysh, që kam pasur kontakt, të duhet. Edhe njëse nëse shumën e pacientët që ka qenë bartës e këti virusit, nëse nuk ka kolit, apo nuk ka pas të shqitje, nuk ka pas temperatur, nuk mund të jetë përquse e smundjes. Për arsye se periuda më e rrezikshme është periuda e inkubacionit, e cila në rastin konkret gjatë prej ditës 2 deri në ditën e 14. Dërsa në momentin që shfaqen më simptomat... Faza prodromale. E kur është të me thonë pacienti më i rrezikshëm, kur shfaqen e simptomat i vijë, apo? Në periudën e inkubacionit, kur pacienti nuk shfaqen, është vetëm bartës. I virusit është më kontagios, edhe më shumë, më shpejt, dhe me thënë është kontakt me shumë persona, dhe me thënë gati mund një pjesë më të gjërë të komunitetit të infektoj. Kështu që për mua, me ato që ka pasur kontakt, që kanë pasur me profesoreshën e dermatologjisë, ato dhëtë të izolohen, dhe të meren masa, pa marë prasysh në këndvërshimin e shkencëtarës, përderisa ke pas kontakt me person të infektuar. Qëpa nuk kuptoj me kontakt? Vetëm për shëndetje, dhe me thonë afer, apo të është atë jemi në një hapsirë? Për shemë u jaktu në studia, dhe të kjo që të gjithë ne që jemi këtu, jemi potencial, nëse eventualisht kemi të prekur. Për COVID-19, askush nuk më të më thote se si për cilët. Tani, shumë shkencëtarë thuan se në mënirë aerogjene. Dhe me thonë, edhe në mënirë aerogjene, në këtë aspekt, neve gjithësi e përfilim algoritmin, protokollin të cilin nga ka dhënë organizata botërore e shëndetësisë, dhe në bazë të asajt, nga qendra institutit të shëndetit publik, neve kemi paracit edhe ato flajerat në të cilat kërkohet që larkësia të jetë 1.5 metra, afrimi, dhe kështu me radhë regullat e tjera për arsye të kontaktit të afërt. Dhe kjo është ajo që neve e respektojmë në bazë të këti protokollit. Nëse dyshojmë fjala, dyshojmë se ka pas dhe një përcjellës i virusit,
higiena e parë është me ujë dhe sapun të lahen ka jo pësi përfaqet, sa është rekomandimi të kemi prej organizatës botnore shëndetësore, aerosja e aty vendit, edhe larja e duarve, edhe atere nuk ka shumë gjasa pak të për cilë. Ishi dëshmitar se mjaftë kolege që takuam, ju pyes një pyetje, ndoshta për juve që sharake, po për neve do me thënë, ti dërgojnë fëmijet në shkolla, po jo të vazhdoj me punë, ose nëse kemi ndo një të afer në të punësuar në klinika, motër, tek ju, pse jo, andi të veprojme apo të shpallim do me thënë një gjendit jashtë zakonshme, apo jo? Jo? Në bas të mbledhjeve dhe takimeve që i bëjmë gjithësësi dhe përqendrojmë në këtë shtyll të Komisionit për smundje infektive, të Qendrës për menaxhimin e krizave, të policisë kufitare e kështu me radhë, në bas të rekomandimeve të cilët na jepen, ne në momentin e duhur marrim edhe masat e duhur. Dhe në qovë se është e nevojshme, për arsye se tani vetëse nuk do marim mas për një rekomandim, por tani do të kemi ndërprerje të aktiviteteve sportive me publik. Vetëm sportive? Vetëm sportive. Kemi edhe aktivitete tjera tani? Edhe tubimeve tjera të mëdhaja, por kjo në momentin e caktuar. Atër do... Do të deshifrohet. Ke diçka të shtosh? Për shkollat, nëse duhet të shkollat fëmijë, nëse ka simptomet, prafërsisht të ngjashme me gripin, atë ju themi 3 ditë të rinë në shtëpi, mos që mos bëjnë mbartjen e sëmundjes të fëmijë tjerë të shëndosh. Është interesant se po thuhet se fëmijët nuk preken. Është për koronavirusin, ne folim edhe për virusin sezonal që është. Se mund, se kur e kapën dhe një fëmijë virusi sezonal e dopson imunitetin e ati fëmijë. Edhe mund të jetë më potencial, apo? Nuk kemi ende statistika sakta. Më te për patë mëshuarit apo me sëmundjes kronike. Tani, do me thënë, urdani. Përse përket kësa që tha zërën sëmundjesin, ato duhen ose nuk do duhet të bjullja e shkollave. Qëfar me të një? Si pas fërsa që ndëgjojnë nga Ministresha e Shëndetësis në Shqipëri, ato kanë mbyllë. Ato kanë mbyllë shkollat, pasaj po? Prej dy javësh të gjithë objektet mësimore. Përdej sa ato kanë, me te raste kanë marë masa të tila, atërë për ne si shtetë, që ka pak më shumë të klasime Shqipërinë të infektuar, atërë unë do të shë rekomenduar në Ministrinë e Shëndetësisë që të jemi më vigilent në këndërsim dhe të veprohet ashtu si që veprohet edhe shtetit që kemi për rreth. Pra ndaj, unë jam edhe në kontakt në Ministrinë e Shëndetësisë e kom pas në gjithë në grupë. Ato kanë bëllur institucionet publike, unë përdej sa bëhet fjallë për një infekcion që mund të kapë një masë më të gjërë, unë do të shë preferuar që edhe Republika e Maqedonisë të Veriut të marë të njëta masa, me gjitha të, kjo nuk varet nga unë, kjo varet nga Ministria e Shëndetësisë, varet edhe nga faktorët të tjerë, nga se komisione kemi po atë, për rastet emergjente, nga Institutit Shëndetit Publik të në Maqedonisë. Nuk e mbledhja ta dhe shtazëve së ministri nëse kemi nevoj, ata të shpallin po. Shiu si infektolog që edhe ato të japin rekomendimin për mbyllje për një periud për 14 ditësh të gjithë objekteve mësimore. Në vazhdimësi, po ndiqet situata, kemi organet kompetente, institucionet relevante, të cilët do të thoja që në mënyrë të zgjuar, ditë e natë po e ndjekin këtë situatë, dhe në çdo vend mirën masat para prake në bazë të ekspertëve që parashi edhe vendi i tillë. Tani është shpallur zonë kuqe në Itali, në 14, në 14, po, dhe tani për ato vende janë ndaluar edhe fluturimet edhe kontaktet e tjera. Por, do të thoja që thirjet e përdiqme të cilat bëhen për izolim, duhet të miren shumë seriosisht. Neve, për momentin, nuk mund të mbyllim kufit tanë, për arsye se këtë gjë nuk e ka bërë
duket asnjë shtet ende. Asnjë shtet. Por rekomandimet gjithmonë të organizatës botërore të shëndetësisë janë i izolim. Dhe ajo që ka ndodhur këtu është që çdo person i cili vjen nga këto vende në rrezik do të bëhet anketimi i duhur dhe do të miren masat e tjera për ekzaminim të mëtutjeshëm se çka do të bëhet. Qarkullimi i lirë i qytetarëve, domethënë dim gjithë jemi dëshmitar se po ftohet. Po qarkullojnë qytetarët tanë në vendet të ndryshme, ku po thuaj se në çdo vend më veç është prezent koronavirusi. Sa këta qytetarë të cilët, domethënë, nuk i vizitoj vendet e kuqe, po janë aty në fqinësi ose janë për rreth, duhet të paraqiten, domethënë, tani në bazë të masave të cilët i kemi marrë ne. Si do funksionon tani? Çfarë janë sugjerimet për të gjithë neve që mendojmë të udhtojmë ose kemi udhëtuar? Çfarë duhet bëjmë? Për të gjithë neve, ne kemi jemi lidhur edhe me rrjetin e telefonit, të cilët të gjithë pasagjerët marrin nga një mesazh dhe në bazë të dhënave të cilët ata duhet t'i japin, bëhet lista anketuese nga epidemiologët. Do më thënë, kjo është nga ekspertët e kësaj fushe për të arritur deri te rrezikshmëria se sa është pasagjeri në rrezik për të shfaqur një infekcion nga koronavirusi. Se këtu duhet, domethënë, edhe të ngrisim vedien e vetë qytetarëve për parandalim, domethënë, edhe të mbrojmë shëndetin publik, se nuk është vetëm vetja që po e... Atë që e theksova në fillim, që vedia e qytetarëve, por edhe të personelit mjekësor gjithmonë tash, e tuti do ta themi për arsye se kemi... Si duke duhet se të theksojmë shumë më shpesh. Rastin e tillë, duhet rigorozikisht që ti respektojnë të dhënat të cilat u jepen për arsye se vetëm në atë mënyrë neve mund ta ndalojmë rrezikun dhe në bazë të mos respektimit do të miren edhe masat rigoroze të cilat i parashih ligji. Qoftë për personelin mjekësor, por qoftë edhe për populatën e gjithë. E rëndom për më mërmend, ja vlenë të njëjtat... Pa tjetër, ligji do të vlenë njësoj për të gjithë. Nëse veç janë, kanë udhëtuar, kanë simptomet e parat, paraqiten të nëmrat e telefonit... Por, vetëdijësimi i qytetarve është më së rëndësishme në këtë moment dhe respektimi dhe serioziteti asaj që rekomandohet nga ana e organeve kompetente dhe në bazë të asaj që jep Ministria e Shëndetësisë si informacion. Doktoresh, të shëtoni në këtë drejtim, diçka që pas ta i dalim një qikë për disa këshida, ju lutem për personat që do vinë, do me thënë se vendosin vinë nga vendet e tjera, jo nga Italia. Unë mendoj se qytetarët gati 30 vite ne i kemi eduku se si të mbrohen për këtyne situatave, mos preken nga virusi, nga bakteria, nga disa të jenë higienën e paru, shimin të kenë kujdes, kontaktet me njëzit nëse kanë dhe një simptom të izvoglojnë, mos jenë, që më zbët për hapja. Ato gjatë gjithë kohës na i sugjeroni, po disi për janë shkallojmë dhe risa nuk... Tani përsëri kemi në telefonat e hapun, në ata paraqiten, edhe tash edhe fluksin në ordinanca tona është zvoglu, nga friga, u ka hi friga, edhe tash kjo simptom i frigës është më keshë se sa vetë virusi. Që është i përhapën, se ndikon në psihën, në psikologjin e vetë pacientit. Ne tash duhet të bëmi edhe psikolog, duhet të bëmi edhe psijatër të bëmi për ata t'i bindim se nuk është diçka e rrezikshme shumë nëse për cilën rekomandimet tona nga vetë mjekët tanë. Problem në vetë e mbajtja e maskave. Besoj që edhe media tjera kanë raportuar, po edhe programi jonë gjatë gjithë kohës, si në emisionin e mëngjesit, ashtu edhe në gjatë edicioneve informative, kanë theksuar, kanë publikuar rekomandimet e juaj. Shofim persona që mbajnë maska, shofim persona që nuk mbajnë maska, kusht thot duhet t'i mbajnë, kusht thot vetëm ata që janë të prekur duhet t'i mbajnë, me të vërtet edhe janë shtjelluar gjitha maskat, këshida, shvizojnë i rastin të minutat e fundit për këshida që mendoni se duhet t'i dinë. Nëse vërtet këtë që tha edhe Mlekesha, është krijua një panik, një frik në populatë. Nuk e di pse u krijohet kjo
panika që madhe. Ju si mjek nuk si mjek vetë si infeksionist, duke pasur pasysh rekomandimet si jap në Ministrinë e Shëndetësisë, ashtu ata e veproj. I lani duar gjatë gjithë kohës. Jo, unë jam i veshur, domethënë ata nam si duhet infeksionist, bëj kontroll dhe në qoftë se dyshoj tek pacienti i cili ka ardhur nga vendet, se edhe njëherë potencial, ne nuk jemi vend epidemik. Tek neve nuk janë shfaqur rastet e para në Europë. Po. Ne jemi vend që presim mërgjimtarët të na vinë. Edhe tani, edhe tani, ata si të veprojmë ne. Unë do të kisha preferuar që në këtë vështrim rol të më të madh dhe më të rëndësishëm kanë mjekët anë. Këtë vazhdimisht e kam thënë që të japim kurajo, mos i fusim në panik dhe mos krijojmë diçka të hatashme ku realisht nuk ekziston, por mjekët nam të japin këshilla dhe rekomandimit pacientëve, edhe masëndej kuptohet i përcjellin të specialistët adekuat të cilët ne masëndej marim masa ashtu si që nga urzon Ministria e Shëndetësisë, i cila e merë nga Organizata Botënore e Shëndetësisë. Në këtë vështim, në këtë këndvështim, korelacioni midis mjekëve amë, dhe neve, infekcionistëve, që punën dhe ministri shëndetësisë. Ulana në shëmë je këta flasë për koronavirusin, apo jam ka vizion në ministrë? Unë kisha thanë për maskat, që thanë, ne nëse vëndojmë maska në ordinancë, ne japim panikat e pacientit. Mjekët, nëse vëndojmë. Edhe nëse u themi maska është për... Nëse ka dhe një smundje tjetër, mendoj kronike ai pacient, deri sa të shkojë te vendi ku duhet të punë, vendi i punës apo dikun tjetër, atëherë mund ta vendojë maskën edhe ta nxjere, se në maskën për vetë avullit që krijohet prej frymës të vetë pacientit mund të marrë mandej edhe viruse dhe bakterie tjera. Ne unë për përvojës foli se gati Gjithë kohës, edhe jam kundër maskave për t'i mbajtur. Edhe dorëzat. Më falni një mesazh shqetësues në këtë aspekt, për arsye se maska, neve kemi rezerva, por ato, si të tilla, janë të nevojshme për personelin mjekësor, dhe e dyta, për pacientët të cilët janë të prekur, që mos bëjnë shpërndarje të virusit të tillë. Nga ana tjetër, për popullatën e gjerë, maskat nuk janë të nevojshme dhe këto janë rekomandimet të cilët na jep Organizata Botërore e Shëndetësisë. Nga ana tjetër, do të theksoj se kemi rezerva të mjaftueshme të mantelave dhe të skafandrave e kështu me radhë. Tani ka edhe rezultat për në pastese të këti emisioni, ka edhe rezultat për pacientët tjertë të cilët po identifikoheshin në klinikën e për smundje infektive në Shkup dhe në bas të informacionit që më erdi tash edhe tre pacientët tjertë edhe tre pacientët tjertë janë identifikuar me pozitiv dhe të tilët janë nga Dibra, që si që theksova gjatë emisioni që ka pas simptomatologi të zhvilluar të këtë njëtit, por që tani kontakti i tyre po në rezulton me një me tre pacient të tjerë të cilët janë i dim prej nga janë, i keni ato detaje apo ti publikojmë ato ishin ato ishin tash në izolim të cilët i theksova që ishin 9 në qovë se nuk gaboj tash me numrat ishin 9 në izolim dhe nga këto rezulton që tre janë të infektuar dhe në bas të rezultateve që tani janë bërë edhe oficiale. Dhe ma mërmenja që tani edhe kontaktet e tyre do të t'im... Jo, ato kanë qenë në izolim. Ato kanë qenë në izolim. 3 dhe 4 i kishim gjithsej 7... 7 deri tani, besoj që kemi 7. Shpresoj që nuk do rritet numri, po edhe nëse rritet ju jeni aty, ju jeni... Besoj... Dishka tjetër risi eventualisht? Risi tjetër për momentin, vetëm se... Masat janë marë, masat dëmiren, edhe kështu... 7 persona i kemi shumë, apo jo vetëm gjatë ditës së sot, me sa i konfirmuam gjithsej? Për një periud kohore të shkurtë. 7 persona, për mua
Si infektolog? Jo, gjendja alarmi, nuk duhet asgjë të krem... Jo, edhe nuk duhet krijojnë ndonjë panik kote kote, po si është po ju pyes. Me gjitha të, do me thënë, atë që e fillua shtetit tjera, po më duke që fillon edhe këtu të këneve, dalë nga dalë, numri të na rritët dhe të na jape sinjale neve infekcionistëve që duhet të jemi më vigjilent dhe të veprojmë ashtu siç na rekomandon Organizata Botënore e Shëndetësisë. Do me thënë në qëpëse me da kësa periode 48 orë kemi një rritje atëherë në përsëri dhe të qarë lutur në njësini e shëndetësisë që e sa më shpejt. Po, po, me gjitha tash janë të konfirmuar regut dhe besoj po. Këto kanë qenë të izoluar, tash janë të konfirmuar si pozitiv. Vetëm sa kam informacion, para prakisht e di se pacientja e cila në qovë se nuk gaboj tash, ishte në mosht të thyrë, të kundi 80 vjeqare, dhe tek ajo u paraqitën simptomatologjia e përgjithshme e një infekcioni viral siç është kjo. Nuk do ju ngushtoj, nuk do ju ngushtoj, nga se deri do me thanë për një periud të shkurt i morat këto informacione, nuk do ju ngushtoj atë shumë, por me qenë se jemi ka 5 minutat e fundit e emisionit, do ju lej juve që të na këshiloni, të na rekomandoni se qëfar ne duhet të bëjmë në ndërkohë, deri sa qeveria nuk si e ndo një mas konkrete, eventualisht, do me thanë, si që ja, si që mbydhe edhe klinikën e smundjeve të lëkurës, eventualisht të lëshoj fëmijët në pushim mjekësor, e kështu me radhë, por ne do presim në kontinuitet, do e ndjekim, do me thënë, edhe ne si medium situatën gjendjen me koronavirusin, pres këshillat e fundit të juaja në adresë të shikuesve të Provitës, para se gjithash për parandalem, apo jo, edhe për ngritjen e vetëdijes që të gjithë që kemi simptomat, ose mendojmë se mund të kemi gjasa të jemi të prekur me këtë virus të drejtojemi tek kompetent. Për shumë pacientët që kanë që mendojnë se kanë do një virus apo virus, duhet vinë në ordinanca tona, bëjmë një pasqyrë gjaku, në pasqyrën e gjaku të shofim me formullën leukocitare, ku leukocitet në këtë rast janë të ulta, mirë po limfocitet janë të nalta dhe na japim një pasqyrë se aty bëhet fjarë për një virus. Edhe japim këshilla aty në pacientëve që të kenë më tepër lëngje të merren, ushqim më të freskët edhe sezonal që është, edhe larja e duarve dhe larja e trupit, sa më tepër ujë, vetëm nuk ka nevojë me alkohol, me se vetëm sapun edhe ujë. Duhet higiena e përgjithshme të mbahet. Higiena mbron prej çdo sen. Atë kemi edhe ne vetë në ordinancën e mjekët, ashtu jemi tu mbrojt. Vetëm me ujë edhe me sapun. Doktor Meti, falë zotit nuk kemi, do me thonë, raste ose viktima nga koronavirusi. Shkurtimisht, sugjerimet, rekomandimet nga këndvështimi një infektologu në shenjë ose në aspekt të parandalimit para se gjithash? Në aspekt nuk me temi asë njëherë që smundjet virale mund të parandalojmë ashtu si që me ndojmë. Me gjitha të, ne kemi epidemiolog, kemi gati në gjitho qender infektolog, kemi qender adekuate ku kemi, ku qytetarët mund të adresojnë, duke filluar nga qendra klinike universitare këtu në Shkup, edhe tre qendra tash edhe qendrën e katërt që është para pa për që qendra referente për koronavirusin, mund të isha dhe lutur qytetarët që mos kenë dhe një panik, të një frikë të veçantë, unë vetëm do të kësha rekomenduar që pacientët që vuajnë nga smundje të kronike, të jenë më vigilent dhe më shpesh të paraqiten të infektologu. Dhe vendës minister, do me thonë, nuk është e ishme të them do ketë apo jo sankcione ndoshta për drejtoreshën, e cila ja rezikoj, do me thonë, edhe kolektë të sajt, ndoshta edhe pacientë e kështu me radhë, ngele të ndjekim situatën për të mësuar se si do jetë, do me thonë, se si do përfundoj. Ligjit do të funksionoj edhe për ratë njësoj si për të gjithë. E filluam, po, po, të njësi për fund një... E filluam emisionin me 4 raste, tash në ndërkohë, brenda një ore, u konfirmuan, do me thanë, se në Macedoninë e Veriut kemi 7 raste me koronavirus. Qëfar do të thotë kjo për ne dhe këshillat e juaj për krejt në fund të emisionit? Do të dërgoj një mesaj qetësues për të gjithë, do të bëj një falimderim edhe për mediat, të cilat gjithësësi
japin në kohë të duhur informacionin e duhur dhe të sakt për popullatën tonë. Apel që të respektojnë rekomandimet të cilët dalin nga ana e organeve kompetente dhe Ministrisë të Shëndetësisë, dhe një sugjerim që pasagjerët të cilët kalojnë kufit në listat epidemiologjike të japin informacionin e saktë. Kjo është shumë domethënse, kjo është për vetëdijsimin ton dhe do t'i kisha lutur që të respektojnë seriozisht rekomandimet të cilat u kërkohen. Unë ju falemdroj që ndatë ko erdhët, besoj se sa do pak patë mundësi të ashtjelojmë këtë temë, të marim informacione nga dora e parë, risit fatkeqësisht për një numër të rritë të prekurve me koronavirus, dhe besoj se do i zbatojmë rekomandimet e juaja të gjithë ne, por para se gjithasht si qëtate dhe ju në fjedim, vetë personeli mjekësor, pastaj edhe ne qytetarët. Faleminderit. Dhe kaq për sonte, shikues të nderuar, theksuam një herë në fillim të emisionit, gjendja ishte sa i përket koronavirusit në vend, ishte me 4 të prekur. Tani gjatë këtij emisioni të drejt për drejt provita, zëvendës ministri i shëndetësisë informoi se tashmë numri të prekurve në vend me koronavirus u rrit në 7, se çfarë do na sjellë dita e nesërme të presim të do me thonë presim deri nesër, por si do qoftë, shpresoj se do i zbatoni rekomandimet e ekspertëve të dhe përgjegjësve të institucioneve shëndetësore, para se gjithashtë mbajmë higjienën personale dhe nëse eventualisht të mendojmë se mund të jemi të prekur nga virusit, të vetë izolojmi, të thrasim kompetentët edhe kështu do të mbrojmë edhe vetëm, po edhe familjarët e pastaj të gjithë të tjerët ose shoqrinë. Unë ju falemdroj që edhe son të ishit me ne dhe shpresoj se të hënën arshme do takohemi sërish me tem dhe të ftuar tjerë. Por nëse e kërkon nevoja, ne do flasim pra për koronavirusin. Pra, qëndroni me programin tonë dhe ju falim dhe që ishtë me ne.